Përshëndetje shikues dashur. Jemi bashkë edhe këtë ditë të diel me emisionin Rrit në TV1. Kohët e fundit gjithnjë më shumë njerëzit po udhëheqin në mënyrë jetese aktive, fatmirësisht duke hequr dorë nga zakonet e këqija dhe ushqimi pa shëndetshëm. Shumica nga këta njerëz ndalen pikërisht në yoga. Nuk është për të habitur që ky lloj aktiviteti për mirëqenie shpirtërore është kaq i popullarizuar sot. Fund fundit, yoga nuk është vetëm e dobishme për pamjen fizike, por gjithashtu ka një efekt pozitiv në gjendjen e brendshme të trupit. Me të ftuarën time për sot, flasim pikërisht për jogën dhe se si yoga mund të ndryshoj jetën tuaj. Unë kam derën dhe knacin që bashkë me mua këtë në studio është Blerina Livoreka, e cila është e certifikuar për praktikimin e jogës këtë rast. Mirë se erdhe, Blerin. Faleminderit për ftesën, Genta, kam knacin që jam këtu sot. Beso që knacia edhe më madhe është e jonja, pasi që kur takova poshtë në hyrje, e sjellë me vete atë pozitivitetin që të rrethon edhe po na bën me undi shumë mirë në këtë ditë të diel, pra këtë ditë pushimi. Po flasim sot pikërisht për jogën, Blerin. Ndoshta për me qenë pak më e qartë me gjithë shikues që po na ndjekin, edhe ndoshta nuk e kanë idenë ende se çka realisht është yoga, çka nuk kuptojmë me yoga. Yoga është një filozofi e lashtë indiane që 5000 vite, do të thotë e vjetër, qoftë edhe më shumë, po do të thotë informacione që i kemi është që është 5000 vjet e vjetër. Edhe do të thotë është një filozofi e cila përfshin mirëqenjen shpirtërore, mendore dhe fizike. Do të thotë të gjitha për me pas një jetë më të balancuar. Kur të gjitha këto do të thotë targetohen edhe punojmë ne me të gjitha, do të thotë patjetër që kemi me pas një jetë më të mirë, më të balancuar, kemi me pas një mirëqenje shpirtërore dhe mendore, në mënyrë që me pas një jetë sa më të shëndetshme për veten, për familjen edhe njerëz që na rrethojnë. Po çfarë ka filluar krejt ky rrugëtim për Blerinën, po më intereson këtë rast, do të thotë kur ka qenë ai momenti që të veç e ke ndarë mendjen me praktiku jogën edhe me fut këtë rrugëtim. Jam bu gati 13 vite që do të të kom fillu këtë rrugëtim edhe në momentin që kom fillu rrugëtimin e jogës edhe meditimit, gjithçka ka ndryshu të onë. Do të të kom fillu me pas ma shumë vetbesim, kom fillu me vlerësu trupin ta ma shtu që shësh, do të të pavarësisht ato defekte të vogla që i shohim ne për vetën, komplekset, do të në kanë dimu e pranu vetën që ashtu që shjam se e di që nëse na nuk e pranojmë vetën në brendësi, se si jemi, do të të pavarësisht se çka bëjmë nga jashtë, ato ndryshime gjithmonë kanë me qenë, do të të jo të knaqme, dhe gjithmonë kemi me dashtë me bodi qka ma shumë, kur nuk e kemi atë mbrenësin, paqe dhe dashurime vetën, kështu që në momentin që kom zbulu, do të të para 12 viteve, ose 13 gati janë bo, do të të shumë sene kanë ndryshu një jetën tem. Kom fillu me pas ma shumë vetë besim. Do të nëse para 13 viteve më kishe ftu me një emision, televizion s'kish pas shansë, unë me dalë me folë. Kishe hezitu. Kisha hezitu, do të isha dridh, kisha pas gjitha emocionet që nuk i kam sot. Jashtë kontrolën, do jashtë kontrolës, për shkak që nuk isha dit me menaxhu vetë vetën. Ndërsa yoga më ka ndihmu me pranu vetën deri në qatë pikë, që çka do që ndodhë një, do të e kam atë vetë besimin me u balafaqu, do të me qëfar do gjëje që më jenë për para. Do të krejtë kjo histori ka njës pikërish para 2-13 vjetë në këtë rast. E ke pas fështirë me kriju ndështë asë i rutinë, në atë periudën e parë, kohore? Jo, se kom pas, në fakt, kom punu, e kom pas një orar të ngjeshur të punës, po përshkak që qaqë shumë më ka bo mirë edhe ka ndiku pozitivisht një jetën time, do të gjithmonë jam që u gati në 4 e gjysë mëngjes, që me praktiku yoga për asë me shku në punë, që me pas qatë energjin e mirë, mu balafaqu me jetën edhe mande gjithë qka mu do ke ma e letë edhe ma e mirë. Edhe mande edhe kur kom artë prej punës, se në fillim ndryshimim për me ndryshu duhet gogja punë dhe do thot unë kom hi intenzivisht do thot një yoga dhe në meditim. Më njës, kom praktiku një orë e gjys, mande mbramje prap gjatë përëndimit të djelit, ashtu që preferohet me praktiku jogën, kom praktiku prap një orë edhe do thot që ajo ka qenë koha kur e kom bo një detox të thellë të vetë vetës nga programi i vjetër, informacioneve që kemi marë prej prenderve, shoqërisë, jo gjithmonë të gjithat këqia, po na si popull e kemi një programi e më paka shumë që është shumë i bazum, na s'kemi, na kemi me hjek, kemi hjek, do të të është popullin program me ndorë. Jemi të bombardun pikërish me këto loj informacione që i bëjmë edhe rutin tjetës, mandej. Po, do të që është tjeshtë
për shkak që jemi popull i hekur, na jo është një e vërtetë edhe nuk mundemi me mohu, për nëse gjatë gjithë kohës na edhe tash mas ja rikujtojmë vetes, ja rikujtojmë vetes që na kemi hek, kemi hek, okay, çka mundesh me bëu me ndryshuar atë hekme dhe momentin që ndryshojmë çat programin mendjen tonë, gjithçka fillon me ndryshuar mendjen tonë edhe në jetën tonë, sepse mendja jonë faktikisht e krijon realitetin tonë edhe pranon informata këtë rast, po i pranon ashtu si i dërgojmë faktikisht. Kur i pranon informacionet, mandej krijon vibracion në trupin tonë, sepse shumë shpesh nëse analizojmë veten, mendja na thot bane çet veprim edhe mandej na veprojmë, do të thotë truri që jep informacionet. Momentin që ndryshojmë trurin, ndryshohen veprimet, mandej ndryshon gjithçka në jetën tonë. Gjendja e trupit është faktikisht krejt ndryshe në këtë rast me vetë funksionimin e trurit. Po pse realisht duhet praktikojmë yoga, Blerin? Gjithmonë sipas teje në këtë rast. Yoga ka shumë benefite, edhe do të thotë fillimisht benefiti më i mirë që mundesh me apo vetvetes është me ndihmu trupin, mu kthyn balancin e vet. Do të thotë na ndihmon me shëru trupin, se gjatë gjithë kohës na kemi pozita jo të mira, për shembull kur qëndrojmë telefon, pozita është jo e mirë për qafën tonë. Sidomos për periudhës kur kemi filluar me përdor teknologji në mënyrë të jashtëzakonshme. Po ose dikush që qëndron shumë ulën punë, që punon në bankë apo çka do të thotë ai pozitë që e ka atë punë, nëse nuk është shumë e mirë për trupin, do thotë yoga na ndihmon çat tensionin, çat presionin që kemi marrë gjatë ditës prej çfarë do parregullësie që jemi tu jashtë këtu trupit, mendjes edhe shpirtit, do thotë me kthyn balans përmes lëvizjeve trupore që bëhen, përmes meditimit, përmes frymarrjeve të thella, përmes ushqimit të shëndetshëm që duhet patjetër me pas edhe një ushqim të shëndetshëm në mënyrë që trupin ton me pas benzinin e mirë, do të thotë si veturës njëjtë, edhe për trupin duhet me pas një ushqim të mirë që me pas trupi çat energjinë e mirë që e prodhon për mbjetesën tonë. Kështu që do thotë ka shumë arsye mandej ka shumë benefite shëndetësore, përveç mirëqenies shpirtërore, do thotë që pavarësisht sfidave që i kemi një jetë, se s'ka njeri në fytyrë tokës që nuk ka sfida në jetë, edhe mi pas punë krejt mirë, prap ka me dalë diçka në rrugtimin e jetës. Se çashtu është jeta, me na bë më të fortë, me na kalit, me na forcu, do thotë nëse ti nuk e ke një mjet fort që të ndihmon me i përballu këto situata në jetë, do thotë sfidat janë më të vështira. Por kur kemi kur i kemi disa mjete që na ndihmojnë me punu me vetë vetën edhe në atë mënyrë ballafaqohemi me jetën, gjithçka është më e lehtë. Gjithçka bëhet më e lehtë në këtë rast. Çdo sfidë bëhet më e lehtë dhe shijojmë pak më shumë edhe çat sfidën. Do të thotë, shumë shpesh e përdorin një thonjë gjatë sesioneve tam, hajde po vallëzojna edhe kur bie shi, do të thotë, edhe kur i kemi ato momente të vështira që jemi të çojt, kemi çojt, jemi çu, edhe prapë po vallëzojna edhe po kthehemi te energjia e mirë dhe pozitive. Kjo është më e rëndësishmja. Por nëse ndalemi vetëm në aspektin shëndetësor, si na ndihmon yoga me përmirësu faktikisht aspektin tonë shëndetësor. Aspektin shëndetësor do të thotë është trupi fizik, që përmes lëvizjeve që i bëjmë yoga e targeton fillimisht boshtin kurrizor dhe sistemin nervor që lidhet me trurin, që janë pjesë kryesore të organizmit tonë, po kyçe. Edhe do të thotë momentin që na i kemi targetu këto edhe po punojmë me këto përmes ushtrimeve, përmes meditimit, përmes frymarrjeve të thella, do të thotë trupi rigjenerohet më shpejt. Trupi ka tendencë me kthy veten në sistemin nervor i cili e qetëson trupin dhe e shëron, jo në sistemi nervor që është fight or flight, apo emergjencë, gjatë gjithë kohës trupi është në emergjencë dhe është të luftu me vetë vetën edhe nuk e din që ka është të ndodhë. Kur na jemi në emergjencë, do të trupi jonë ka shumë a shumë potencial, apo shumë a shumë mundësi, në këtë rast me kriju smundje. Kur na jemi në gjendje të qetë edhe kur e lejojmë trupin më kthy në gjendje në sistemit nervor i cili e shëron trupin, do të thotë automatikisht trupi kthehet në rigjenerim edhe e shëron vetë vetën në vend që me dëmtu trupin tonë edhe mendjen tonë. Edhe normalisht të gjitha këto kanë benefite, sepse mandej nuk kemi shumë sëmundje në trupin tonë, faktikisht nuk kemi sëmundje as pak, sepse ne po kujdesemi për trupin, hormonet i kemi në balancë, se hormonet ndikojnë shumë në disbalancin tonë, qoftë shëndetin mendor, ndikojnë shëndetin mendor, ndikojnë në ndryshimet të ndryshme hormonale, qoftë lëkurën, apo krijimin e shumë parregullësive, në organizmin tonë, edhe çato parregullësi normalisht që kanë me ndikuar që na mos me qenë të lumtur, mos me qenë mirë, mos me qenë pozitiv. Kështu që kur i balancojmë hormonet,
hormonet, e kemi një jetë më të shëndetshme. Mandej, sistemi nervor edhe trurin, do të thotë ka pjesën kryesore që e targeton aty që e shëron sistemi nervor edhe trurin, edhe në momentin që këto shërohen, automatikisht trupi e shëron vetveten aty ku ka nevojë, do të thotë përmes sistemit nervor. Qoftë dikush për shembull një klient që kum pas pjesë grupit, e ka thyë kamën edhe e ka pas një lëndim goxha të madh. Me kam se ka pas infekcion, mandej e kështu me radhë ka periudha e rikuperimit ka qenë më e gjatë. Po. Edhe mandej kur ka fillu yoga, do të thotë më një herë automatikisht u vret ndryshimi, do të thotë edhe përmes fotografive që janë bu të këmbës ku e ka pas lëndume, do të thotë që rekuperimi ka qenë shumë më i shpejtë edhe për shkak të sistemit nervor që u aktivizu, do të e ka ndihmu këmbën. Ai balanci hormoneve që e cike, po. Balanci hormoneve ka ndihmu këmbën më shëru më shpejt edhe ashtin më mbyll apo më mush shumë për kohë shumë më shkurt. Kështu që kjo është një rast që ka ndiku te dikush tjetër ndikon raste tjera, do të thotë ka shumë e shumë benefite për jetën tonë që ndonjëherë edhe se më kujtohen, po thjesht do të thotë unë e vrej që ka shumë ndikim edhe te ona edhe te personat për rreth. Është mrekulli kur e mendon këtë mënyrë, është vërtet mrekulli se çka mund bëjmë me trupin tonë dhe për trupin tonë këtë rast. Po e cika edhe mënyrët e misionit që je certifikuar në këtë rast për mentorim dhe praktikim të jogës, po duhet të pyet se kush janë personat kompetent të cilët mund t'i japin mësimet jogës këtë rast. A mund të çdo kush nga ne t'i japim mësimet jogës apo po, do të duhet me patjetër. Po, nëse ti certifikohesh, patjetër që mundesh, sepse edhe kjo është një lëmi që duhet me pas kujdes. Sepse patjetër është në kontakt direkt me shëndetin ton, me shëndetin mendor, me shëndetin fizik, me shëndetin shpirtëror. Kështu që nëse ne nuk kemi certifikum, ka shumë raste që ne nuk kuptojmë asgjë në lidhje me trupin ton edhe duhet me pas kujdes, sepse ka persona që kanë dëmtime të ndryshme në organizëm, në trup, edhe nëse na nuk kemi idenë për anatominë e trupit, do të thotë kemi mundësi me i lëndu edhe ma shumë ata persona. Në momentin që ti kryni certifikim të jogës, ti mëson edhe për anatominë, edhe për fiziologjinë, edhe do të thotë i ki krejt ato pjesë që janë trajnimit, që të ndimojnë që ti me kuptu me kanë më nëshme punu e me kanë jo, se ka njerë që kanë probleme shumë ta shëndetësore, që duhet të kemi shumë kujdes në mënyrë që mos t'i qojmë në rrugët e gabuara, apo mos t'i dëmtojmë edhe më shumë shëndetin e tyre. Thjesht duhet ta njohim trupin, të thënë këtë rast, ju duhet ta njeni trupin sa më mirë që është e mundur. Po, ose për shembull yoga për shtatë zona, se shote na ka njerëz që majnë yoga dhe nuk janë certifikuar, majnë yoga për shtatë zona, yoga për fëmijë, yoga për seniorët, njerëz më shumë. Edhe për të gjitha lëmi, do të thotë e kanë hapni kurs yogës edhe ajo nuk është në rregull sepse yoga për shtatë zona ka krej, do të thotë ushtrime këtë rast tjera, ushtrime tjera që duhet me pas shumë kujdes se për secilin kategori me siguri shumë e ndihshme që mundesh me dëmtu një person, kështu që duhet secili që e bën profesionin e vet me marr një përgjegjësi edhe me bë atë profesion me disa morale dhe jo me keq përdor, sepse mundemi me i lëndu njerëzit, sidomos ata njerëz që s'kan informacione dhe s'kan ide se për çka bëhet fjalë, kështu që ju lutem duhet me pas disa morale në çdo aspekt, në çdo lëmi. Absolutisht, absolutisht, pajtohen plotësisht në këtë rast. Po, kush preferohet me praktiku yoga, Blerina, se po besoj që jo gjithë se cili individ nga një me pa tjetër e kemi, do të thotë, me fillu jogën edhe pa nuk na den do një problem apo diçka e tillë. A varet krejt prej fizikut personit, varet prej problemeve shëshruese që mundet me i pas ndoshta? Po, problemet s'kan shumë rëndësi se në momentin që ti e den edhe je i specifikume dhe i specializum për këtë lëmi, do të ti e den paka shumë që shme ju qasë problemeve. Normalisht, çdo person që don me praktiku yoga, duhet me njoft paka shumë trupin e vetë edhe nëse ka nëjë problem shëndetësor, na e diskutojmë para prakisht edhe zakonisht njofton personi që unë kam këtë problem, qysh me ju qasë, ku duhet me pas kujdes, edhe disa ushtrime që nuk janë përshtatshme për atë person, do të nuk i praktikon. Mirë po, do të jogën munden me praktiku të gjithë, normalisht, kush ka probleme shëndetësore, duhet me pas kujdesin e duhur, se dhe meditimi, do të është pjesë e këti rukëtimi që duhet me pas mandej kujdesin e duhur, që mos me i dëmtu njerëzit edhe më shumë. Në këtë rast, kur vinë, do të praktikuset e jogës, këtë rast që janë të interesuar me fillu jogën bashkë me mësimët që i jepte, janë bashkëpunus, pikërish po flasë për raste që tregojnë gjitha
problemet eventuale që mund t'i kenë ose i kanë, edhe jam bashkëpunus këtë aspektin, ta letësojnë këtë rast punën ty që më tutje me pasë edhe ma letë ju rrugtimin e përbashkët. Po, unë zakonisht ja u dërgoj një form paraprakisht që duhet ata me plotësu me të gjitha informacionet shëndetësore. Aty i merë do të kenë një pasë. Aty mande i marë të gjitha informacionet edhe e di për afërsisht se qka bëhet fjallë edhe shumica njerëzë nuk hezitojnë se shojnë që kjo është për të mirën e tyre, do të e gjitha është e shpjegu me aty shumë qartë edhe kur se cili njeri donë me bo matë mirën për vetën, as kush nuk donë me shku dikon edhe mu lëndu, kështu që pak është qështja të shëndetje me ndorë që shumica hezitojnë me diskutu për këtë qështje. Ka rallë persona që e pranojnë hapur që për momentin jam të hezitu me vetën, jam problematik me vetën edhe kam nevoj për ndim, se shumë shpesh gjykojnë edhe prej rrethit edhe i kuptoj, po mendoj që në momentin që ne fillojnë me folë për problematika që i kemi njëtën tonë, ajo është sikur largimi i gjysmës të problemit, shërimi i gjysmës të problemit, se tje ke pranu ku je njët, edhe mandej tash fillon ndryshimi. Po fillon me heshën ka vetja në këtë rast, po gjithan nga tjesë. Edhe kërkëndim, se njërës kërë din që ki një problem, të ndimojnë shumë ale, qoftë rethi, qoftë motrat, vlau, prinderit, apo bure, kush do qoftë që e ki ofër edhe ki nevoj për ndimën e tyre. Por, fillimisht duhet ta pranojmë edhe të kërkojmë ndim, edhe aty ta fillojmë ndryshimin edhe transformimin e vetvetes tonë përsëri, sepse gjithçka është e mundur. Ne mund të shërohemi në çdo moment, do të thotë, nuk duhet me thonë, o, unë e kam një problem tash edhe çka kam e bo. Fundi botës, këtë rast. Jo. Trupi rigjeneroza gjithkohë, sistemi nervor rigjenerohet, shëroza gjithkohës, në çdo moment, edhe kur flejmë, edhe gjumi e shumë e rëndësi, kështë që ne kemi kapacitet për shërjem edhe transformim. Po në këtë ras, po du me të pyte edhe për neve si shoqërinë, për gjithësi, për neve si popull, sa kemi arrit me ngrit vedien për saj përket një urive nda jogën së këtë ras, të mira që na i sjell joga, vetë ndryshime që mund të bëj joga lidhër me jetën tonë. Si qëndrojmë këtë aspekt, sepse ti ke kontakt direkt me njerëzit këto, cilët janë të interesuar me ndjek jogën, si qëndrojmë pjesa e vedijës këtë ras, për flasën për vitin 2023, dhe të tëtë, kanë informacionet balshme për saj për këtë praktikimit jogës? Kanë informacion, kanë ndryshu gëgja shumë, se prej filimeve, une certifikimin e kom kryin 2018, prej 2016, do të thotë, kom folë shumë hapën me njerëz lidhur me jogën, një kom dërgu video, informacione në gjuhën angleze që kush dhe që ka mundësi me pas informacion për këtë lëmi. Edhe në fillim, shumica ma bishin që ka kime bo njoga, aty veç ullësh edhe banë, po, se ka që, dhe të e kanë kuptu. Po, që aty ka qenë do të tëtë informacionin atë ko, po tash e shumë që ka ndryshu gëgja shumë, vedia ka ndryshu, normalisht me ndryshimin e vedijes, rritet edhe interesimi njerëzve që dojnë me bo biznes këtë lëmi edhe shumë shpesh edhe si biznes kjo kështë përdoret, për që ata menoj që njerëzve duhet me pas vedien e duhur që me marë informacion, hullumtoni edhe merë informacion për vetën. Nëse doni me majt një trajnë me një person, gjithmon pëtëne, a je i certifikum, a je i licensum për këtë profesion, e jo me shku edhe mu lëndu, se po ndëgjoj edhe shumë raste që ka persona që shkojnë edhe lëndonë, se meditime është një fush shumë e gjërë, dhe tëtë meditimi e targetohen pjesën shpirtërore të cilën ne nuk e shohem, vetëm kemi ndëgju për këtë aspekt, dhe tëtë është fusha kuantike të cilën ne nuk e shohem, por e dim që egziston, se tash edhe me shkencë, dhe tëtë është vërtetu që kjo energji egziston, dhe tëtë nëse ne nuk e targetojmë në mënyrën e duhur, edhe vjen dikur që tëtë unë jam mentor i zhvillimit personal, kam e të hapë syrin e tretë, hajde të onë në trajnim, dhe tëtë kush është taj person, që ka buaj person me vetën, që shka punuaj person me vetën, që shka me të ndimuti me hapë synin e tretë, dhe të duhet me pas shumë kujtës se mandej njerës mundën me kalu në deluzion, në iluzionë dhe tjesht me hum vetën, kështu që duhet me pas kujtës se me këndë po praktikojnë dhe të të yoga dhe meditim. Dhe të të yoga shkon zbashku me meditimin, bën zbashku me njëra tjetër në këtë rast. Sa shpesh mundemi me i praktiku? Tregove që në fillimet e tua dhe të t'i ke praktiku dyherë në ditë, në lindje djelit dhe në përëndim djelit. Si praktikuon zakonisht dhe të cila është e kua optimale që preferuat me u praktiku yoga dhe meditimin? Optimale është kër lindje djelit dhe kër përëndon. Mirë po,
Për shkak që kemi orarin shumë të ngarkum në këto kohë dhe sidomos personat që kanë familje, orari është edhe pak më i ngjeshur, e di që ndonjëherë ajo është e pamundur me ndjek oraret e sakta. Unë mendoj që kurdo që ti ki mundësi mi gjetë 5 minuta me fillu me vetën, me meditua dhe mu marrë me vetën, dhe thot ajo është një, ka me tabo një ndryshim shumë të manë jetën tane. Dhe thot kime pa transformimin gjatë rukëtimit të vetë vetës, por duhet me fillu edhe me praktiku, se shumë njerës praktikoj njëherë dhe thonë, jo, se më boni kur gjo, me njëherë, me një lullja së qëllë prame. Absolutisht, e një ta qëndron edhe për ushtrimet fizike që i bojmë fitness ose gjithkon tjetër, mendojmë që për një ditë nuk pëshuajmë ndryshime dhe duhet me lënë krejt se nuk kemi kohë. Shumica dorëzohen, në fakt, krejt është puna sistematike që bën me vetën, procesi, sa je i disiplinuar, do të duash patjetër, më mirë është 2 minuta në ditë me praktiku një ushtrim, qoftë plank apo çka do të qoftë që je të bëj për fizikun, apo meditimin 2 minuta, se sa me thonë, po ula një orë, edhe mandej ulesh veç një ditë, edhe nuk ulesh ma kur me meditu, se s'ki ko. Kështu që filloni me 5 minuta, në momentin që fillon me 5 minuta, që ajo e mira që kime ndje, dhe që ajo e mira që kime pate vetja, dhe të kam e qëty me gjatë 10 minuta. Unë që ashtu kam fillu në fillim, se në fillim bash nuk e kisha atë kohën e duhur që me mujt me sistematizu një jetën time. 5 minuta, 10 minuta, mandej një gradualisht. Gradualisht kam fillu me shtu edhe me bo pjesë tjetë, që mos më u dorëzu, se kur dojmë e bo diqka të madhe me një orë, apo një orë e gjysë, edhe fillojmë 2-3 ditë, ma ndaj dorëzohemi, sepse është e pa mundur me fillim ti me inkuadru që atë lojtë ndryshimin jetën tonë, kështu që filloni me 5 minuta, edhe ma ndaj ndryshimin dojmë. So shpejt në do shtaj ndijen këto ndryshime, vetë njerëzit që fillojnë me praktiku jogën, me ndimën tënde, edhe a ka prej tyre që heqin dorë, ndo shta, apo përgjësi ju jepë motivim edhe i këshillon që të vazhdojnë tutje, sepse ndryshimet me pa tjetër do t'i ndjejnë. Shumica njerëzve e shohin ndryshimin, rrallë kush ka ndodhë që ka fillu edhe undalë, do të moj me thonë ashtë një person, prej 5-600.000 sa kemi praktiku bashkë, do të një person do shta ka heqdore dhe nuk e ka gjithë vetën të yoga, po me njëherë nuk më nësh me pa ndryshimin, do të ndryshimin e parë është relaksimin, herën e parë. Mandej me kalimin e kohës, fillon me i pa benefitet e tjera dhe ndryshimin pozitiv që e shkakton jetën tonë. Kështu që nuk banë me undalë me njëherë, minimumi ju kësha preferu me praktiku 5-6 herë që me pa se qëfar benefite dhe ndryshime po cjell njëtë. Edhe shumica që e kam praktiku, e shë që ndo njëherë qa që mirë foljen për jogën, sa thamë, jeni bu ju, të do një jogën ma shumë se one. Po, po. Ashtu bëj shaka, po do të të eshe që qatë shumë e marrin me pozitivitet, sa që edhe mu më inspirojnë më smunale asë njëherë edhe me vazhdu. E bëjnë me pasion, pra ndaj, e bëjnë me gjithë shpirtë dhe kjo reflekton më ndaj edhe për gjatë komunikimit lidhur me jogën këtë rast. Blerin isha shkëput vetëm për pak qaste, do të ndjekim një soret përgaditur nga ekipi rritës, kësa i roa dhe Erdonita ka qenë njërë nga qerdët publike në Ferizaj, se për qëfar është fjuala, ndjekim fillimisht sorin e rikthehemi pas pak në studio për të vazhduar bisedën. Është krahasuar nga shumë shtetet e tjera që kanë ardhur për të vizituar qerdhen publike ardhmëria jonë të qytetit të Ferizajt. Sa do me një numër të madh të fëmijëve që llogaritet si më e madhja në Kosovë për nga numri. Drejtoresha kësaj qerdhe Zemine Alio, ta se është bërë dhe vazhdon akoma të punohet për mirëqenien e këtyre fëmijëve. Me qenë drejtoreshe institucionit parashkollor, është një përgjësi shumë e madhe, pasi që ka të bëjë me një moshë shumë delikate të fëmijëve, të cilët dojnë mirëqenje, dojnë dashuri, dojnë mbështetje, edukim, por një herit është edhe një knasi shumë e madhe, kur fëmijët ishe gjithë ditë të buzëqeshur, ishe duke u zhvilluar, duke i zhvilluar aftësit, duke qenë pregaditje për klasën e parë, dhe vëdhënë bëtë këtë pregaditja këto në institucionin tonë, njerit edhe në këtë moshë, dhe me thonë bëtë edhe zhvillimi i personalitetit të fëmijëve. Por stafet që janë të mrekullueshëm, është edhe një sfidë të bashkëpunoj me të gjithë, ku gjithë stafi janë femra,
absolutisht më shumë femra janë. Të kesh edhe një monitorim të mirë me to, një bashkëpunim të mirë që të jetë një punë kualiteti mirë. Mes tjerash ajo përmendi edhe punën e saj 20 vjeçare si edukatore dhe dallimin me punën e tanishme si drejtoresh. Une si drejtoresh jam që 4 vite, do me thonë 20 vite që kam punu edhe edukatore, po e këti stafit. Edhe në ashtu është pak edhe ma mirë, do me thonë ta udhesh këtë institucion, se edhe i din i prej këta man ato mënyrat e edukimit, fëmive, gjithë shka, mrena për mrena që shën. Është sfid, edhe edukatore është sfid, s'poj me thonë që nuk është sfid, po udhesh se bish një pak ma ndryshe, mirë po, dhe kam një bashkëpunim të mirë me stafin. Kjo është kryesorja, pa bashkëpunim s'më me arrit kujtë. Kam bashkëpunim edhe të mirë edhe me prendë, bashkëpunim të mirë edhe me DKA-n, me drejtorinë e arsimit, dhe më dhënë ata gjithëherë kemi si ndim, si mbështetje, për gjithë shka. Pa bashkëpunim nuk bëhet kujtë. Si pasaj një mundësi shumë e mirë ka qenë edhe bashkëpunimi me shtetin italian, sa i përket punës së përbashkët dhe shkëmbimit e ideve mes këtyre dy shteteve. Po, kjo eksperiencë me mojë me thonë që ka qenë shumë e mirë. Do më thonë që 3 vite kemi qenë me trajnim në një organizat për qeveritare, italiane, RTM që quhet projekti Pedakos. Do më thonë 3 vite edhe online e kemi ndjek trajnimin, mirë po edhe në një fizike. Kemi qenë edhe në Itali, në kompos fat që kemi qenë me 15 kopshtet pilote në Kosovë, që kam qenë pjesë edhe ne të institucionit tonë, unë me një edukatore, kemi qenë në Itali vizit studimore, kemi vizitu edhe kopshtet e qerdët në Itali, qasjen e Reggio Emilës, ku do me thonë, këtë qasje e kemi praktiku tashtë edhe këto në institucionit tonë, edhe kemi bërë të edukatorët tjera, mirë po ato si janë të trajnu me ende, po besoj që kanë më trajnu, edhe prendrit e kanë përqafu shumë mirë këtë qasjet, mujë me thonë një metod ma ndryshe për fëmi, në bashkëpunojnë shumë, do me thonë edhe kun është për mesjel materiale recikluse, me bashkëpunu, e kom po një ngritje cilësisune, mujë me thonë prej trajnimit që kemi pas në Itali edhe që 3 vjeqarë në ndryshim i cilësis, në ngritje cilësisë së fëmive, në zhvillim pak ma ndryshë, ma mirë, ma të lirë fëmit janë, një metodë shumë e mirë. Zoni Aliu tregoj edhe detajet e funksionimi diton në këtë qerdhe. Këj kopsht është prej 2017, të është dhe me thonë projekti komunës me bashkimin evropian. Ka qenë ma hera dhe të spitali, tash do me thonë i vendosë këtoj gjithë stafi. Muj me thonë që kë institucion është me standarte evropiane, i ka të gjitha kushtet, regullimi o borit këtu normal që janë regullu për dit e ka pak, gjitha hape ka bo ndryshime, se ka qenë vendiri, këto oboris ka qenë paspori asë rafsha jo për fmi, për lojna, i kemi vendosë dhe me organizatë ajo qeveritare, nga kanë pru edhe material, për shemëll lodrat nga sejvi dhe qeldrën, Pedakos nga ka pru konde për mrena, gjithë shka material didaktik. Në përgjithsi edhe mrena kushtet janë të mira, janë të maqët të mirë? Po, gjithë shka është në regullë, krejtë kushtet janë shumë të mira, me standarte evropiane. I kemi 13 klasa, kemi hapsirë, është një objekt i ndritshëm, një objekt që edhe me ngruje në kuën eftoftë të kemi gjithëherë kemi ngruje, tashtë kemi edhe një projekt me komunën dhe bashkimin evropian pra, që kemi vendus panelet solarën, që kemi pos fat prap na, qirdhja ju në kemi pos një fat shumë mirë. Po, shumë mirë, edhe kjo e rejë, brenda këso që edhe janë 280 fëmijë. Numër shumë i madhë, ndoshta pak 2-3 fëmijë, muj me thonë prej klasëve dhe që janë bati, për mi po kemi edhe punëtore ndimëse. E ne urojmë që nëse cilin qytet të shohim qerë dhe kopshtet të tila, ku si synim kërësorë është përdyshim, edukimi dhe mirëqenja e fëmijëve.
Ndjekëm dhe një sore tjetër përgatitur nga ekipi rritës. Këtë rast e falenderoj shumë Erdonitën për përgatitjen e storeve për emisionin rrit. E tani është kuati rikthehemi bisedës në studio për gjithë ata që nuk patën rastin ta ndjekin nga fillimi pra këtë ditë të diel. Me mua bashkë në studio është mentorja e jogës Blerina Livoreka, me cilën po flasim pikërisht se si yoga arrin ta ndryshoj jetën tonë. Blerin, deri më tani falem përgjithsisht se çfarë është yoga, të mira që na i sjell, benefitet lidhur me shëndetin fizik tonin e gjithçka tjetër. Po du pak me prek edhe këto anën personale të ndën, e di që tashmë në vetë je bërë edhe nën, shumërime me jetë gjatë djali, qofti shëndetshëm gjithmonë, po du me të pyetë se sa ka ndiku, ndoshta sa të ka ndryshu kjo periudha e mëmësisë. Po e preki pak edhe periudhën e shtatzanisë. Ka pasur ndryshime qoftë në aspektin fizik, mendore, gjithçka tjetër, edhe e ke praktiku jogën, edhe pas periudhës shtatzanisë këtë rast, edhe pse ke ngel shtatzën, si kanë qenë këto ndryshime për ty? Menoj që kom pasur shumë projekte, kom bërë shumë projekte para se më bonon edhe gjithmonë kom menu që karriera është diçka shumë e madhe. Normale ka rëndësinë vetë. Veç momentin që jam bonon, do thotë të gjitha projektet që i kom pas në jetë, ai më ka duk projekti më i bukur që e kom bo, faktikisht, edhe jam shumë e lumtur. Kryevepër, edhe jam shumë e lumtur që jam non. Sepse po më bërë me shiu shumë, po është ndjenja më e bukur në botë, edhe se di, nuk ka përshkrim, nuk ka diçka që më në të përshkru atë ndjesi të mrekullueshme që thaja, do të të mëmësia. Shumë e vërtet. Ke praktiku jogën edhe në periudën kur mësove që e shtatë zënë, do të thëtë nuk ka pas në të një ndryshim po, për të rajtë? Po, unë përshka që praktikoj joga që disa vjetë, do të thëtë është që shtetë ushtrimi fizik, do të thëtë joga që quhet asana në këtë rast, do të thëtë i kom praktiku të gjitha lëvizjet, sepse normalisht trupi jam ka qeni gatshëm edhe është mësu me këto lëvizje. Edhe do të prej fillimit deri në fund nuk e kom pas probleme, deri në muajin e nëntë do të kom praktiku yoga edhe 2 orë para se më shku me lind. Në mënyrë që mi liru ato dhimbjet e lindjes edhe më pas në atje procesin. Edhe kanë ndihmu me sigurinë. Po, më kanë ndihmu te për shumë edhe kur kom shku me lind në spital, po foli me ato zënjushat në recepcion edhe po diskutoj edhe kur po më pysim, pse ke ardhë këto, thash kom ardhë me lindë, edhe unë shumë qëtë, se kom e ditu. Kush po duhet? Pse ke ardhë sot këto, alo si e gati, thash jo, kom ardhë me lindë, se shumë gati jam. Edhe më ndihmu, ishë, po pse s'po flatë, bërtet pak, se shumë e qëtë për mdokës. Do të më ka ndihmu te për shumë, se unë si person, do të kom pas shumë frikë prej lindjes, para se me bo yoga. Edhe me kalimin e kohës, kur kom praktiku yoga edhe hypnobirthing, është një trajnim tjetër që kom djek online, qaj trajnim ka ndihmu shumë që me pranu procesin edhe me kuptu që kjo është një proces hynor, është një proces i krijuar mënyrë natyrale që është dikush ma i perfekciona që e menagjon këtë situatë edhe thjesht duhet me jale ju trupit me bo punën e vetë. Edhe në momentin që kom punu me vetën, sikur i kom liru ato frikat edhe traumat që i kom pas për lindjen, procesin e lindjes, sepse shumica e grave shqiptare kure përshkryjnë lindjen e përshkryjnë si diçka jo shumë të mirë edhe si diçka shumë të frekshme që unë gjatë gjithkohës kom pas frikë prej ati momenti, por momentin që kom punu me vetën, do tëtë e kom shiu shumë këtë rukë teme dhe do të të ka qenë njëra ndër momentet ma të bukura njëtën time. Sa mirë po mirë. Pavarësisht që janë ato dhimbjet e lindjes, që janë ma të mdojat në botë, ka qenë edhe do të të momenti që jam mundu me shiu, pavarësisht situatës, jam mundu me shiu deri në pikën e fundit edhe ja kom dalë me shiu. Nga kjo po e kuptojmë që edhe menagjimi emocioneve në këtë rast, menagjimi, kontroli vetë trupit tonë, na ndihmon që çdo proces ta kalojmë më lehtë dhe ta shijojmë këto raste, do të thotë atëherë kur kemi dhimbje, kur shoqërohen këto raste me dhimbje, ta rrimë, ta gjejmë atë pjesën më të ëmbël, theme, gjithë këtij procesi edhe jo me patjetër në besim vetëm si kujtime të hidhura ose si diçka shumë e frekshme dhe e dhëmshme. Prandaj më pëlqeu shumë jashtëzakonisht shumë se si e përshkruajte krejt këtë proces, po pastaj sa shpejt je rikthyer me ushtrime? Ke mund të ushtrosh më një herë pas procesit lindjes? Kam ushtru më një herë, kam pas mundësi më ushtru, se normalisht trupi kur ushtron është më elastik, jo të gjithë personat munden më ushtru më një herë, por do të preferohet minimumi
6 deri në 8 javë mas lindjes do të të mandej me fillu me ushtrimet fizike. Mirë po, mu më ka ndihmu mas shumë ti në këtë periud, do të të meditimi edhe frymarrjet e thella, për shkak se djalin e kam goxha të gjallë dhe aktive dhe do të i ka pas ato periudat e veta shumë aktive që meditimi më ka ndihmu, kur kam qenë pa gjumë, kur janë ato periuda që fëmija flan veç 20 minuta, veç qohë gjithë 20 minuta, do të meditimi më ka ndihmu me marat energjin që mos më dërzuë dhe mos më kolapsu. Prap me mbajt vetën kontrol këtë rast. Edhe do të edhe kur na jemi pa gjumë, dikon shumë edhe në hormone tona, edhe mandej që ajo e pasha që po ndikon edhe të shëndetje e mendor, edhe prap frymarrjet e thella, prap meditimi më ndihmoj kjo më kthy dhe mos më humbe vetën. Pikërisht këtu desha dal Birin, sepse pak i kushtojmë vëmendje shëndetit mendor, e që çdo asht mendor dhe kundërta, çdo asht fokusi me qenë pikërisht aty tek shëndeti jonë mendor. Si e sheh shoqërinë tonë, sidomos gratë pas periudhës lindjes, të cilat kanë jashtëzakonisht ndryshime të mëdha për sa i përket shëndetit mendor, si qëndrojmë këtë aspekt dhe si ka arriti me praktikimin e jogës dhe meditimit me kontribu këtë aspekt në përmirësimin e shëndetit mendor dhe themi mbajtjes të atij stabilitetit mendor. Po, nuk ka qenë lehtë, ka qenë goxha sfiduese, se sidomos menoj që te populli joni kemi disa ide që nuk janë edhe shumë të mira dhe qëndeshme, dhe shumë shpesh kur kom diskutu edhe në Instagram për shëndetin mendor, sidomos pas lindjes, ka pas zonja që janë matë më shume që më kanë shkru, a, Blerina, na i kemi kalu krejt këtë dhe kur gjos kemi pas asni probleme me shëndetin mendor, pse ju po keni që veç me një fmi, apo i keni të natë mirat edhe pse po sfidojeni me shëndetin mendor. Do të që nuk e kuptojnë, do shta dhe ato kanë pas probleme me shëndetin mendor, po nuk e kanë pas vedien e duhur më kujdes për vetën që mos mi pas ato problematika ose me i shëru ose me i te kalu. Edhe do të thotë, kur një person nuk punon me vetën a drejtim, mandej nuk e kupton edhe dikë tjetër që i ka këto problematika. Edhe mendoj si sidomos problematikat me shëndetin mendor vinë fillimisht nga mos përkraja e duhur nga persona që i kira vetës, nga njerës të dashur, nga partneri që është kryesore, se ndoshta ti nuk do nga s'kusht tjetër me ndihmu përveç partneri që e kin kra, edhe një është me sigur me qatë person që ajme të ndihmu ty, ose me anë lindje bashkë me ty, se i kitë gjithat frikat e botës, se që shka me kalu një proces. E sho që shumë shpesh nana shqiptare, ashtu i shti ndihem që jo, djali jam se me shku ti ndihmu mu traumatizu. On që po e kalu i këtë periud, dhe tëtë, me trupin tem, qysh ka me te kalu, dhe tëtë, edhe menoj që është shumë e rëndësi që partneri me qenë aty prezente dhe me ta majtë dorën në rastet të tila. Kështu që nana shqiptare ju lutem, këshiloni djem në të kunder të në me i përkra gratë e vejeta, jo me lom vetë në rastet kur na kemi mas shumë të nevoj për partnerin. Unë jam me fatë që partneri jam ka qenë pjesë e lindjes edhe kemi kalu shumë alet këtë procese. Veç kërë e disha që aja është aty, do të të mu gjysma e dhimbjes mu heke dhe mu letësojke. E ndonë të jeshtë, e ndonë, atë proces jetu e ndonë me dikon që... E kishu ma të letë me u anku, ose me thonë diçka kur partneri është aty, se sa kur je vetëm, edhe nuk i ki njerës të tu rrët vetës. Kështu që, menoj që kjo është shumë e rëndësi, ma ndi edhe mas lindjes, e shoqë shumë nana mundohen me qenë pjesë e jetës tonë, nanat, do të tëtë nana jam, ose burit, ose po flasë për përgjithsi nana shqiptare, mundohen me zëvendësu burin, partnerin tënë, në vend që partnerin me qenë aty për ty, mundohet nana e partnerin me qenë afer. A mendoj që duhet pa tjetër që partnerin me qenë aty për ty, me të mbështet në gjdo sekund, në gjdo minut, qoftë edhe për fëmijën, kur ti ki nevoj, a e ndo njëherë natën, më shumë me të mbështet, se pa gjumësia mundet me sjellë shumë problematika. Edhe ndjera ndër problematikat kryesore që e sjellë, është shëndetje mendor, depresioni, angthi kronik, apo qka do qoftë që mandej përjeta nana mas lindë ndjes, në vend që me shiu këtë periud në njërën matë mirë të mundshme, kure kim bështetjen e duhur. Kështu që i lutem shumë bështet një gratë, kanë shumë nevoj, sidomos nana shqiptare vetë e din qysh është me lindë, vetë e din se qka përjeta në këto periuda, një nanë, një grua, kështu që mendoj që kemi nevoj për shumë bështetje, e sidomos prej partnerave, duhet me i eduku djemët, meshkujt, burat, që gruja gjithmon duhet me mbështetë, se jemi partner. Absolutisht, gjitha ato kryon bashkë, me njëri tjetërën. Edhe në këtë mënyrë do të të kur punon me vetën, nana, kur partneri jep nanës ko
me punu me vetën, do të ta e ka shumë atlet me shëru vetën edhe me pas një shëndet mendor ma të balancum, ma të shëndetëm. Por momentin që partneri thot, hajte, është puna jote, mu kujdes për fëmijën edhe nuk e mbështet gruan, do të qysh ka mundësia e grua me punu me vetën? Qysh ka mundësi me bo yoga, që s'ka shansë, do të unë që praktikoj gjatë gjithë kohës, ishë një sfidë, do të me praktiku se e ki një fëmijë që ti do me ju përkryshtu gjithë se e kanë gjithë minutë, e le e ma dikush që s'ka praktiku asë njëherë. Kështë që mendoj që ka nevoj për shumë bështetje fillimisht, që mande i nana me pas mundësin me punu me vetën, me frymarjet e thella, që pak meditim, që me leju sistemi nervor më shëru, me leju hormonet, me muksim balans, hormonet janë komplet që orientu me mas lindjës, edhe t'jas nuk e një vetën mërë në disa situatë. Pra ndaj kemi ato luatjet emocionale, minut pas minute, e mos them dit pas dite, jonë të vazhdushme, e pikërisht është kjo që e thesë, sepse edhe mesajën matë mirë që egziston për periudhën e pas lindjes, spari du të me qenë aty, gjithë se cilin që e rëthon nanën këtë rast, du të me qenë aty për të, tu njës prej partnerit saj, sepse është një proces që është kriju pikërish nga ata dy, edhe me pa tjetër, shdo e top tjetër duhet me kalu bashk këtë ras, vetëm në raste ekstreme, kur mungon ajo prezenca fizike, ose diçka e tilmi, po nëse je brenda një ambienti familjar, brenda një shtëpije, edhe nuk je vazhdimisht ofër saj, është diçka vërtet e pa kuptim. Sepse janë momente ndoshta më kritike të jetës edhe janë ato ndryshime që e cike shkaku i hormoneve më të mëdha ndoshta që i përjetojmë përgjatë jetës edhe ja atëherë ja kur ke nevojë ndoshta për njerëzit e dashur me i pasu afër edhe me ndihmu. Blerin, kemi ardhur krejt në fund të emisionit, ti më premtove që kemi me bu pak meditim këtë rast. Unë nuk e kam idenë dhe besoj që pëndihem pak e turpnume përsa flisje për jogën edhe benefitet edhe meditimin e gjitha këto, më vind të gjuna prej vetës që kanë kalu gjithë të vjetë edhe unë nuk kam praktiku jogë ndë njerë. A nëse e kinderin, nësë se shumë të mirë me pillu. Dhe të kalon me pritë. Absolutisht, ka qenë pikërësht dështa fati t'il që me taku ty edhe për e të parë me praktiku jogën me ty. Qka duhet me bo, Blerin, këtë rast? Plejt bashkë, ku fillojnë adal nga dole, do të e di që ka njerës që kanë angst kronik edhe ndoshta nuk munden me imbyllë sytë. Kushtë që nuk mundet me imbyllë sytë, mos imbyllë në sytë, po thjesht fokusohoni në këtë moment e vetvetja. Na që mujna me imbyllë sytë, e drejtojmë boshtin kurizor. Është shumë e rëndësishme që gjatë meditimit me pas boshtin kurizor të drejt. Për shkak që në këtë mënyrë sistemi nervor është aktiv dhe nuk shkon drejt gjumit. Se kur të shtrije, nëse e shumë që shumë njerë e praktikojnë meditimin shtrit, dhe të kur shtrijemi, sistemi nervor e ka shumë atë letë me flejt edhe me pushu për shkak lodhja se sa me meditu. Dhe të të që kjo është dalimi ma i madhë në mes gjumit edhe meditimi, që ne duhet të jemi aktiv, por me sytë mbyllur. Dhe të trupi duhet me qenë sa ma i qetë, por gjithmonë me sytë mbyllur edhe me një sistem nervor shumë aktiv. Dhe të gjatë meditimit, sistemi jo nervor është shumë aktiv. Dhe të pozita është drejt? Drejt, më deni me ullë me kam të kryzume. Nëse keni, do të nuk keni asë një problem shëndetësor, apo mundeni me ullë me një karige, me mbështet shpinën në karige dhe me pas një pozitë sa matë përshtachme për trupin e juj. Edhe kur do që jemi gati, do të dalin nga dalin, mbyllim sytë, lejrojmë frymarjen, pak atencionin që keni. Lirojmë frymarja me hund, apo? E lirojmë njëherë për mes gojës, ashtu veç, liroje. Edhe dalin nga dalin. Gjëja ma e mirë që më nëshme bu për vetën, qoftë edhe një minut, është me boni që kenë edhe me kontrolu vetën. Qysh po ndihem unë sët? A jam në drejtimin e duhur me vetën, apo gjatë gjithë kohës, po shkoj kunder vetës? Thjeshtë shikoje, observoje shikoje trupin prej gjishtave të këmbës si një skener, deri të kurora e kokës. Edhe anas jeltas shkojmë prej kurorës kokës, deri të gjishtat e këmbës. Qëfar po ndodhë me ty? Qëka po të thotë mendja? Mendja jonë gjatë gjithë kohës komunikonë. E ka punë, e ka prej natyres dhe tëtë. Na nuk mëjna me andryshu,
na thjesht e ndryshojmë qasjen ndaj mendjes tonë. Në vend që ta lejojmë mendjen me na kontrollu, na i tregojmë se kush është shefi këto, do të thotë ne jemi shefi këto, jo mendja. Edhe dalë nga dalë, fillojmë me marë frymë thallë për mes hunës, e lirojmë për mes hunës. Marim frymë thallë, e lirojmë. Ta bani kuda që jeni është thjesht për mes observimit të frymarjes. E observojmë krahërorin se si ngritet kur merë frym dhe se si ullet apo të kuret kur e liron frymarjen. Marim frym thall, e lirojmë. Ndjejmë se si trupi po relaksohet, po relaksohet, po relaksohet. Prej kur orës kokës, deri te gishtat e këmbës. Relaksohoni me çdo frymarje të thellë. Edhe lirojmë komplet tensionin me çdo lirim frymarjes. Ka dalë. Relaxo, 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 relaxo. Edhe kur do që jemi gati, dal nga dal. Mund të qëndroni në meditim, apo i hapim syt. Ku jam? Apo duke që ke flejt një dy orë. Me njëherë një relaxim. Tani po e bëj praktik, përgja çdo emisionin, fond, bashkë me mësafert, dhe praktikoj meditimin për një minutë. Nuk e ke idenë se sa e relaxuar edhe e që tensionuar në këtë rast, po ndihem vërtet mrekulli. Me pa tjetër do të pim prap kafe, do të më tregosh, e ha pa tjerë se çka duhet me bo, sepse vërtet për kaq pak kohë, me arrit me liru në këtë rast, gjithat stres dhe tension që e bartëm me vete qysh prej orve të para të mëngjezit, e që është, po besoj totalisht gabim. Para me do se që ka ndodhë me pjesën tjetër ditës, ma ndej vazhdimisht se si i marim informacionet dhe ngarkesat dhe gjithë stresin e përgjatë ditës dhe nuk arrit me liru farë asë njëherë, vërtet po më vjen keq prej vetës, ta është realisht, është diçka. Kështë momenti që e ke gjetë dhe ja blenë, me bo pjesë tjetës edhe mos me ju ndo akur, sepse definitivisht meditimi të ndryshon gjitha aspekt tjetës. Edhe yoga, se meditimi është pjesë e jogës. Është pjesë e jogës, për mu filloj ndryshime, që është tane para 2 minuta. Namaste. Namaste, Blerina. Po vjen, jashtë zakonisht mirë që gjete ku me u bashkan gjithë në emisionin rritë,
Ishte vërtet një ndër emisionet më të mira, më të bukura që i kam realizuar deri më tani. Vërtet po e them nga shpirti sepse ndjeva çdo fjalë, çdo këshill, çdo informacion që dha qysh nga fillimi i emisionit deri më tani në fund. Un po të falenderoj shumë edhe një herë, po të uroj shumë suksese në vazhdim. Un po shpresoj që tashmë tani tutje do të jemi pak më shpesh sepse pas kam nevojë zakonisht shumë. U bot pres. Faleminderit shumë për ftesën, edhe unë kënaqa. Edhe ka diçka që rrjedhë gjithçka shumë natyrshëm, shumë spontan këtë radhë. Faleminderit shumë. Faleminderit Blerin. E për juve shikues dashur, ju falenderoj shumë që qëndruat me neve për gjatë këtyre minutave sa ishim bashkë. Po shpresoj që keni arrit me medituar dhe ju si ne për gjatë minutit fundit pra të emisionit të rrit, duke shpresuar që ta kaloni një vikend të mirë dhe një javë të mbar për gjatë javës në vazhdim, ne do të takohemi sërish të shtunën e ardhshme e deri atëherë mirëmbeçje.